Hi guys, sot do bëjmë një video me produktet e Lancome dhe gjithashtu Giorgio Armani që më kanë ardhur të reja, që janë fantastike. Do bëjmë një make-up super thjesht bazën e make-upit që ju ta shihni se si unë bëj atë make-upin tim me një bazë perfekte. Serumi për sy. Për një make-up sa më glowy dhe një bazë perfekte, e nisim me të parën që është Glow Enhancer. Kalem të fundatina. E hapi fundit është concealer. Glow edhe një bazë perfekte e nisim me të parën që është Glow Enhancer. Kalem të fundatina.